del dikush dhe jep një mesazh se në këtë vend mund të flitet dhe mund të punohet drejt, atëherë do të ketë edhe tjerë që do të guxojnë ta bëjnë gjë të tillë. Nëse themi, nëse ka liri të shtypi ta prejon Kosovë dhe nëse këtë gjë e krahasojmë me vendet e Ballkanit, ne nuk mund të themi se ka liri të shtypit. Morate shvatiti da je vaša zvezda vodilja istina i samo istina. Morate shvatiti da je objektivno novinarstvo nema alternativu. Logjikisht, gazetarët janë në rendin e parë, si të them, të rezistencës dhe po ashtu në rendin e parë të viktimizimit. Unë bëne që kem gjithçka nga gjys, do të kem gjys kuvent, gjys siguri, institucionet sigurisë që kryejnë punën, gjys ambient sigurt për punën gazetarëve dhe krejt kjo po na vën, do të thotë, një përgjegjësi dhe një vend që është paraqet edhe Freedom House, do të thotë, gjysëm të lirë. Političari obično vole da na televiziji i u ostalim medijima budu lepi i pametni, što bi se reklo. I ponekad pokušavaju da na medije utiču, da ispadnu takvi. Fatkesisht, kolega të tarë, që të ditë ma shumë po përbalën me kushte më të rona dhe me vështërsisa më të më dhaja në punën e tyre të përdetshme. Prej nëse krahasojmë vitet e kaluara me vitin tash ku jemi, do të thotë për shkakun një rritje të numrit të sulmeve, një rritje të numrit kërcënimeve, edhe një mbyllje ose një farë burokracie në rritje të institucioneve me të cilat gazetarët kanë punë. Këtë kjo e bën Kosovën, po vazhdon me bën një ambient pasigur, një ambient vështirë ku punohet ose një ambient tepër të vështirë për me bën gazetari. Vitin e kaluar, patjetërisht kemi pasur ndoshta numrin më të madh të kërcënimeve, shantazheve, edhe sulmeve që është bënë ndaj gazetarëve në 3 vitet e fundit. Kemi pasur 24 raste të raportuara në institucionin e gazetarëve të Kosovës, për dallim prej 17-15 rasteve mesatare që ka qenë numri i rasteve i kërcënimeve dhe formave të tjera të pengimit në punë gazetarëve. Unë si gazetar kam shkruar edhe për prokuror, edhe për policë, edhe për gjykatës, edhe për menaxher të sistemit drejtësisë. Unë besoj që mund të ketë edhe qëllim që këto raste të vjetërsohen, të mos që drejtësia të mos jep fjalën e vet. Edhe këto është një lloj presioni tjetër që bëhet mbi neve. Ono që kod nas problem je što ne postoji na neki način sistem koji može da nas zaštiti od tih napadača. Znači, ne postoje, odnosno malo je tih slučajeva koji su rešeni, koji su procesuirani, gde su ti napadači otišli u zatvor, gde su osuđeni. Imali smo nedavno, tokom ovih januarskih protesta u Prištini, napade na naše kolege, četvoro srpskih novinara je napadnuto tamo. Napadnut je i kolega Albanac iz Ekspresa, televiziji i Klan su oštećena dva vozila, čini mi se, i međutim niko nije uhapšen zbog toga, niko nije procesuiran. Čak smo imali i snimke na kojima se vide ti napadači koji maltretiraju i šikaniraju novinare. Oni nisu uhapšeni. Mi smo tražili odgovore od policije, šta se dešava sa time, odgovora jednostavno nema i to šalje lošu poruku, odnosno šalje poruku potencijalnim napadačima da su napadi na novinare jednostavno dozvoljeni, jer očigledno niko ne odgovara zbog toga. Nuk i dija në njere 4-5 herë, ja hek ati kam për dorës. Zakonisht unë nuk bëj story asë për shëndetësi, asë për korupcion, bëj story për bicikla, bëj story për kjere. Më ndodhë dhe mu kjo, nuk e di, para me në gazetar tjerë që ka heke. Unë e kom pa një sofistikim të presionit që po bodë ndaj gazetarve.
derisa para 5 vjetve ne kemi rastin ma eklatant në emisionin ton kur na kanë sulmu ekipin në teren dhe këte kemi që në gjyq, jemi balafaqu në gjykat me njërin prej liderve lokal i cili na ka kërcënu ekipin ton edhe kemi kalu në për një proces që mund të them për mu ka qenë kafkian balafaqimit me institucione lidhur me atë se qysh reagojnë institutet e drejtësisë kur sulmohet gazetari. Sot unë me thonë që çka po përjetoj është një sofistikim i këtij presioni, sepse sot gazetarët jo më do mos rrehen dajak apo shihet fizikisht që sulmohen, mirë po ka metoda të ndryshme në prapavi që mundohet me ju pamundsu puna edhe me ju vnu pengesa të ndryshme. Ajo çfarë bën problem këtë profesion dhe ushtrimin e këtij profesioni në Kosovë është një klime përgjithshme e mos zbatimit e ligjit, një klime përgjithshme e mos ndëshkushmërisht, dhe në një klim të tillë, natyrisht që edhe gazetarët janë më pak të mbrojtur dhe presionet bëhen më presionet dhe format e ndryshme të kërcënimit ndaj gazetarëve bëhen më direkt dhe janë më të mëdha. Sulme ndaj gazetarëve janë raste të cilat zgjidhen me prioritet tek ne. Dihet në prioritet është për shembull një lëndë para burgim, lëndë korrupsionit e këtu, mirë po edhe këto lëndë janë sipas neve kemi trajtuar si lëndë ndihmë, si lëndë sensitive, nga se donë që ta mbyllin në gojën e medjave të fjalës lirë, shprehjen e kështu me radhë, kështu që ne kemi një, me këto raste kemi zgjidhë, do të zgjidhim me prioritet. Mirë po ju e dini, janë bazë ligjit jemi organi akuzës, ne i hapim hetimet, i bojmë hetimet, pastaj akt akuzat i dërgojmë në gjykat dhe na e përcjellim fatin e edhe të këtyre akt akuzave. Kur nuk jemi të kënaqur me dënimet e shqiptuar nga gjykatat, ne bëjmë edhe ankesën. Në përgjithësi, vepruna e policisë është për të vlerësuar. Por pastaj çfarë ndodh kur një rast i raportuar prej gazetarëve në polici dhe është hap rast te policia, vazhdon në prokurori dhe në gjykat, kjo definitivisht për dëshirot. Dhe ne jem të jetë pak noqen me punën e prokurorisë, mos ne me gjykata, pasi me gjykatën, vetëm një rast, dhe në 2014 ka përfundu. Aty kur reagojnë asociacioni gazetarve, apo një medium i caktuar, sigurisht se këto rase ne i kemi trajtu dhe do t'i trajtojmë me prioritet dhe t'ja japim vendin e merituar në zhvillimin e hetimeve. Nga se, nuk është mirë që të pengohet puna kërkujt, ase pra në rrasin konkret, ase gazetarve, apo e mediumve të saktuar. Kështu që këto reagime për neve janë edhe një shqetësim shtes që ne duhet merre me më seriozisht në këtë rast. Që me ta tregu njërin për këtyre shembujve? Për shembul, kove të fundit, ne sidomos mundohu me i marë për shembul dhanat se ku i hargjojnë paret publike politikanët tonë. E kemi që kërkesën për me pas qasje, te ish kryeministri i kaluar, Hashim Thaçi, dhe zëvendës ministrat e tij, se ku i hargjojnë paret publike sa i përket kredit kartelës, kemi dasht akses në kredit kartelën publike, gjë që mendojmë që duhet publiku me ditë ku shkojnë që ato pare, e kemi marë reagimin se kjo nga Agjencia për mbrojtjen e dhënave personale që në fakt është kriju, unë mendoj me mbrojt dhënat, me mbrojt politikan, për mu po duket që është Agjenci për mbrojtjen e politikanëve, e cila po na thot nuk mundeni me i aksesu këto dhëna, ne kemi sfidu këtë proces, e kemi qu te ombudspersoni, edhe tash jemi në gjyqje, kemi qu madje deri aty sa kemi seancë gjyqësore lidhur me këtë që ka ardhur në gjykim, sepse reagimi në fund i zyrës së kryeministrit ka qenë nuk mundeni me u me ju smundemi me ju tregu këto të dhëna lidhur me shpenzimet e parave publike për shkak të drejtave dietale të kryeministrit edhe zëvendës ministrave. Ligji mbi mbrojtjen e dhënave personale i rregullon të gjitha këto detajet. Dhe në bazë të këtij ligjit është krijuar edhe një agjension që është funksional. Thirrët agjensioni për mbrojtjen e dhënave personale, edhe këta në bazë të ligjit janë kompetent për mbikëqyrjen e implementimit të këtij ligjit, por para së gjithash
për dhënjen e këshillave dhe opinioneve në rast se ekziston një dilemë e tillë ku zyrtari në institucion nuk e ka të qartë në çonse mund të lëshohet dokumenti si I till apo duhet të jepet qasja e kufizuar apo cila do opsione që parashifën me lisht. Vitin e kaluam në vjeshtën e vitit kaluam un kam kërkuar çasjen dokumentat publike në komunën e Skënderajt. Aso kohë kryetari I Skënderajt Samil Ushtaku ka qenë në burg dhe përgjigja që un kam marrë është refuzim. Bile thuhet kështu, I refuzohet e drejta për çasjen e dokumentet publike për shkak se ato kanë dhëna personale, që s'është e vërtet, ka të bëjë me dhënien me koncesion të disa pronave, pronave publike atje dhe vendimi që mum refuzohet çasja në këto dokumentet publike është nënshkruar nga Samil Ushtaku. Samil Ushtaku në atë kohë ishte në burg. Do të thonë, ai arrin prej burgut që të ma mohoj të drejtën për të pas çasjen e dokumentat publike. Ky është një absurd. Ky është një absurd I llojit vet. Njëri që ka qenë I dënuar për rrahje të gjyqtarit, që ishte në paraburgim në një proces tjetër gjyqësor, vendoste se unë si gazetar të kem qasje apo mos kem qasje në dokumentet publike. Kjo është skandal në vete. Natyrisht se është një legjë cili duhet shfrytëzohet më shumë, të paktën kështu në shon, nuk është se nuk shfrytëzohet, mirë po duhet që jo vetëm gazetarët, por edhe qytetarët ta shfrytëzojnë më shumë, për shkak se prapë është keq kuptime se ky legj vlen vetëm për gazetarë, në fakt nuk është e vërtetë. Deri tash pikërisht tu pas parasysh këtë ligj ose si të them tupas duke falendëruar këtë ligj respektivisht kërkesat që kanë bërë gazetarët kanë dalë në raportime shumë interesante me dokumente edhe me dhëna që qeveritarët ose përgjithësisht institucioneve tjera publike I kanë ofru, po kjo nuk mjafton, natyrisht se sa I përket ligjeve të them se përgjithësia është po atë sa e gazetarëve në kuptimin e kërkesave që duhet të bëjnë edhe nga ana e institucioneve për shkak se të paktën bazë në hulumtime të mëhershëm unë e di se shumë zyrtar nuk po flasin pas për nivelin qeveritari, por zyrtar në për komuna, zyrtar në për institucione lokale, as që e kanë idenë e këtij ligji ose edhe nëse e kanë idenë se ky ligj ekziston, nuk dinë si të qasin respektivisht mendojnë se ato informata janë informata dhe janë fshehtësi shumë personale të cilat duhet t'i di vetëm kryetari I komunës, shambull. Gjatë monitorimit dhe aktiviteteve tona në fushën e zbatimit të ligjit mbi çasjen dokumente publike në nivelin komunal, I kemi hetu dy çështje të cilat ndikojnë në implementimin efektiv të këtij ligje. Këto janë mbrojtja e dhënave personale dhe klasifikimi I dokumenteve publike. Lidhur me mbrojtjen e dhënave personale, problemi qëndron aty që zyrtarët komunal kanë një pasiguri lidhur me atë se çka mund të konstituojë një informatë të natyrës personale në një dokument publik dhe çka jo. Ndërsa sa I përket klasifikimit të dokumenteve publike, I cili rregullohet me një ligj të veçantë, çështja është që ende nuk ka filluar, së paku në nivelin lokal, ende nuk ka filluar klasifikimi sistematik I dokumenteve publike, që krijon diskrecion për zyrtarin në komun që të vendos çfarë është një dokument publik I klasifikum apo jo. Si pas raportit të zyrës e kryeministrit të publikuar këtë vit në mars të këti viti, hetohet një trend I rritjes e numrit të kërkesave për çasjen dokumente publike në nivelin lokal, ku në total kemi raportistot se janë dorëzuar 923 kërkesa për çasje dokumente publike gjatë vitit 2014. Prej tyre në 36 raste kërkesa është refuzuar. Ne mendojmë se këto mund të zbuten apo edhe të eliminohen në qoftë se ngriten kapacitetet e zyrtarëve komunal lidhur me natyrën e të dhënave personale, çka është një edhe në personale dhe si mbrohet, si dhe ndërsa sa I përket klasifikimit të dokumenteve publike,
duhet të filloj procesi I klasifikimit I cili do në fund do të rezultonte me një listë dokumenteve të klasifikuara. Gazetarët punojnë pa kontrata, gazetarët punojnë me orar të tejzë gjatër dhe në kompenzohen për kohën shtesë dhe gazetarët nuk paguhen me rregull. Po përveç kësaj ata shpesh herë nuk kanë as kompjuter ose nuk kanë karrige kotulen dhe mungon edhe infrastruktura fizike mbrenda ambienteve të punës. Kjo vjen si rezultat I mungesës së financimit të mjaftueshëm në media. Mediat janë ose të regjistruar si biznes ose janë të regjistruar si OSCE që në shumicën e rasteve në Kosovë. Kjo është realiteti dhe nuk ka një ligj më të veçantë me cilën funksionon dhe I vetmi ligj që do duhet të zbatohet, e fatkeqësisht nuk zbatohet aktualisht, është ligji I punës dhe ligji për sigurinë në punë. Po një gazetar natyrisht në momentin që është duke kryer një punë e cila është më shumë idealist se sa financiare, unë konsideroj që gazetaria në Kosovë nuk është burim me të cilin një gazetar mund të jetoj dhe jetoj shumë mirë. Në momentin që ai bën një punë idealiste, pra një punë e cila ka të bëjë në të mirën e vendit, në të mirën e shoqërisë, dhe është në presion, dhe është në friksim, është në nënkërcnim, mesazhi më I keq që merr ai njeriu është, ai gazetar është, nëse e vlen ta bëjmë edhe me tutje këtë punë. Dhe nuk është mesazhi më I rënd vetëm kërcënimi, por nëse e vlen ta bëjmë këtë punë, dhe kjo është ajo që unë mendoj se gazetarët nuk duhet të ndalen, nuk duhet të dyshojnë asnjëherë që puna e tyre gjithsesi e vlen, dhe se gjithto presionet edhe kërcënimet në fakt përgjigjja e vetme dhe më e mirë. Nuk është vetëm ligjorja, por është edhe fakti që ne nuk ndalemi, që do vazhdojmë të qëndrojmë dhe të raportojmë të drejtën edhe të informojmë publikun. Presioni ekonomik kryesisht mbaret mbi mediat, vendoset mbi mediat, nga grupet e interesit, nga bizneset, po dhe nga politika dhe qeveria, e cila natyrisht është e lidhur në Kosovë, ngushtë me grupet e interesit financiar. Pra sot është shumë e vështirë që të jesh kritik ndaj partive të mëdha, është shumë e vështirë që të jesh kritik ndaj zyrtarëve të mëdha dhe zyrtarëve të lartë, partiak apo të shtetit, dhe në anën tjetër të mund të kesh të mbijetosh si një medium ose si gazetar përmes reklamimit të gjërave të tilla. Që sa vjet është u thonë Kosovë që për shkak reklamave, shumë prej mediave hezitojnë me botu storje cilat kanë të bojnë me sektorin e biznesit dhe sektorin privat. Deri dikun, moti është ditë që televizionit publike në krejt rajonin jënë në ndikim politik, por e kemi një risi që unë nuk po thëmë në përgjithsi që edhe sektori private ndikon në lirin e medjes, po e kom provu si vjetë gjatë hullumtimit një storje që e kam bo për bankër matë madhe në Kosovë, kam hasë në palë që kanë ardhë, konkretisht më kanë thonë, ne jemi anku lidhur me këtë bankë në media tjera të pavarat Kosovës edhe private, që s'kanë qenë televizionin publik, edhe nuk kemi arritë storjen tonë me transmitu, sepse jënë tutë, për shkak që kanë thonë, ne merim në marim pare reklama për kësaj bankët. E jese nëzën kako në jushën Kosovë e kako ju Prishtini, ali në severu tržishtë nema, novce nema I reklama nema. Tako da nijedan medij ne može da opstane, da bude konkurentan na tržištu. Ima dosta malih radiostanica I televizijskih, a jako malo novca u opticaju. I onda smo mi prinuđeni, odnosno projektno finansiranje je ono što je naša budućnost. Mi ne možemo sada da se sigurno, prosto ne postoji firma koja je u funkciji. Postoje mali privrednici, prodavnice, kafići I oni se uglavnom ne reklamiraju. Pa što se tiče uticaja politike na slobodu govora, ima. Politika svugde zadire u pore ljudi I sloboda govora tu je već malo se krši. Iz razloga toga postoji strah među ljude I nisu dovoljno informisani najverovatnije, a I ne smeju da kažu jer ipak smatraju da ako se neki političar ne slaže sa tim mišljenjem da će imati problema. Ono što mogu da vam kažem kada je u pitanju Radio Kontakt Plus iz Severne Mitrovice jeste da smo ponosni da smo uspeli svih ovih godina da održimo jednu
rekao bih, nezavisnost kada je u pitanju uređivačka politika. Bilo je tu pritisaka i ove i one vrste. Ono što je najvažnije je da se svih ovih godina nismo susretali sa pritiscima od strane donatora. Obično su to bile međunarodne donacije i projektno finansiranje i ruku na srce, donatori ni jednog trenutka nisu zatražili od nas da mi menjamo našu uređivačku politiku, nisu uticali na uređivačku politiku i to je dobro. Sa druge strane, imate lokalne moćnike koji pokušavaju da utiču na vašu uređivačku politiku i nekada čak i ako vas tapšu po ramenu, to je poruka da nešto im se ne sviđa, nešto im se ne dopada i da možda pokušavaju da utiču na vas. Se përket radios ton, nuk kemi pas na politik, dikim politik, prejurës politikanëve tonë, në komitetet e rëndë tonë, ndërsa prej donatorve, si pas projekteve, për shumë, cilën kemi para pa, edhe na kemi realizu, edhe normal që thash nuk ka rasti, për shumë, me pas ne dikim të malë, për shumë, ne politikanëve, më thonë, se edhe nuk kemi pas na si komiteti rom për shkakun ne kritik të mall sepse dim për shkakun që na ata nuk mund me marr për shkakun një vendim të mall për shkakun edhe në nivel lokal edhe në nivel qendror. Se unë të transmitusit publik, do të më thonë rëtë që du tjetë në shërbim të publikut. Unë të them që një kohë shumë të gjatë, kjo mision do më thonë veç nuk eksiston për faktin se tashmë rëtë këja nuk është në mision të publikut dhe në mision të informimit të drejt dhe objektiv të qytetarët taksa paguësitve. Prej që kemi marë mandat sindikal, do më thonë, e kemi denoncu vazhdimisht paregullësi që ka ndodhë me diumin publik. Dhe rastin ndaj përjashtimit të kryetarit dhe nënkryetarit sindikatës ka qenë kryekëput hakmarrës, dhe është marrë në emocion nga vana e menaxhmentit, për faktin se ne në vazhdimësi kemi denoncuar parregullësi që ekzistojnë brenda mediumit publik, qoftë sa i përket politikave editoriale, do më thonë shtrembrimit, ndërhyrjes në punën ndaj kolegëve tonë, qoftë sa i përket edhe keq menaxhimit. Në OSCE kemi ndërtu një sistem i cili nuk ki shans teorike as praktike me fshi gjurmën nëse diçka ka dalë. Kemi ndërtu me stafin e IT-ve, është një sistem jashtëzakonisht i funksional dhe jashtëzakonisht i mirë. Dhe kemi kërku dhe kemi pa që ngjarjet cilat është një pretendu si cenzurë në RTK, janë transmetu në RTK. Në RTK e përballet vazhdimisht me akuzat ndryshme. Nëse në RTK, po, ka pas akuza për korupcion, ka akuza për punësime të paleqme, ka akuza për cenzurë, për gjitha gjanat. Po, prapë se prapë ekzistojnë organe kompetente cilat duhet merën me këtë qështje. Prapë se prapë nuk është qështje pune politikës merët me këtë qështje. Jo vetëm me politikës, po e asë kuj tjetër. Nëse dikush ka pretendime, ose nëse dikush ka argumente për qështjet e tila, korruptive, të punësimeve të paliqme, cenzurës, janë organet kompetente cilat merën. Paknatësia për ndërhyrjet e vrashta në politikat editoriale është akumuluar prej vitesh në RTK. Ne gjithmonë kemi provuar që këto probleme të zgjidhim brenda institucionit. Si redaktori kemi ngritur shqetësimet me menaxhimentin takimet drejt për drejta. Kemi kërkuar të adresojmë këto çështje, domethënë cenzurat të cilat ndodhen edhe ndërhyrjet jo profesionale të cilat ndodhen nga eprorët tonë të instaluar nga vetë menaxhimenti. Ka ndërhyrje të përditshme domethënë në punën tonë. E kemi ngritur këto shqetësime me menaxhimentin, por këto shqetësime tona janë injoruar. Pastaj kemi vazhduar në takime me bordin, domethënë, edhe bordin e kemi njoftu me atë çfarë po ndodhet në RTK. Jo, RTK ka vite që është publiku, ato është RTK është në vite të tëra e qeverisë, RTK me vite të tëra, jo vetëm e qeverisë, po është kryesisht e Partisë Demokratike të Kosovës, një kontrol i cili është vendosur në RTK është i dëmshëm për publikun. Televizionet publike nuk mund të funksionojnë në mënyrë unike vetëm të ne, ne duhet bazohemi në mënyrën se si funksionojnë të televizion edhe në vendet tjera, edhe në region, edhe në vendet të Europës.
Në shumicën prej këtyre vendeve janë financimet që dalin nga që janë të shtetit dhe për të cilat vendosin asamblet ose kuvendet e këtyre vendeve, pra në shumicën e vendeve. Politizimi I këtyre mediumeve është I natyrshëm për vetë faktin që trajtohen nga politika. Në fakt, ata duke qenë themelus nga njerë mendojnë që janë edhe pronarë. Dhe kjo masane I shkakton të lashe dhe kjo I shkakton problemet kryesore në transmitusin publik. Vetë format e keni pa vetë në kuvendit diskutëm për radio televizionin e Kosovës, në shohen politika editoriale, flasim për qështje programore, flasim për qështje cilat absolutisht nuk I takojnë deputetit, shkak se deputeti është përfaqësuesi I partisë politike. E nëse partitë politike fillojnë të flasin për skemën programore, fillojnë të flasin për funksionimin editorial në institucionin mediatik, atë në fakt s'ki që shqitu ndryshe pos presion. Kjo është direkt, është presion. Televizioni publik tashmë është në situatë kur duhet trajtohet me një gjatësim ndryshim të ligjit. Pikrisht për çështjen për mënyrën e financimit të tij ose për gjetjen e një mënyre të re të financimit të televizionit publik. Pas një interpretimi gjykatës kushtetuese për mënyrën e financimit të deri atëhershëm përmes faturave të energjisë, pas ankesave të ndryshme, televizioni publik ka vazhduar të financohet nga buxheti I shtetit dhe kjo e rregulluar përmes ligjit, po për një periudhë të caktuar. Pikrisht tani është periudha ku ne duhet të vendosim se çfarë duhet të bëjmë tutje. Unë mendoj se media në krizë më të madhe është në krizë të etikës, në krizë profesionale, për arsye të thjeshtë se në mediat online postohen lajme të paverifikueme, postohen, botohen shkrime pa I kontaktu fare njerëzit dhe në një farë forme gjithë fryma e tyne është më shumë linçuese se sa informuese. Muna me thonë lirshëm që mediat kosovare shpesher I keq përdoren këtu komunitete për me arritë qëllimin e tyre, shikueshmëri më të madhe, apo klikim më shumë në Facebook apo kudo që kanë ata në YouTube materialet e tyre. Shpeshere, lajmet e këshia janë lajmet kryesore që të regojnë për këtu komunitete. Tjetra që kanë dohë që shpeshere intervistohen njerës që nuk janë të thirën për atë punë. Intervistohen njerës qytetarë thjeshtë, që nuk kanë informata sakta dhe mirë thellëta, edhe jepë informata që nuk janë të mirë, nuk janë të verifikume, edhe janë në rena. Edhe pastaj, gjdo këpushë mendojnë që kjo është e vërtet për gjitha. Qëka është ma e keqë është që shpesher mediat I përdojnë në fëmijët. Pak kur farë konfirmimi nga prindja apo kujdestari. Jo veç pra shkali që pëtjam edhe ramë, po për gjithë fëmijët. Po e mira kësa jo se po rritë pluralizmi medial. Kosovë do të të ka më shumë zona, ka më shumë mundësi për raportim, ka më shumë nëse kretë mira, për kretë kësaj dhe është e mira e kësaj është pluralizmi medial që në Kosovë nuk koncentrohet ma informacioni dhe nuk koncentrohet interesat e grupëve saktune vetëm me një media dhe është shumë e vështirë për që për politikën, që për bizneset ti dominoj dhe ti orientoj politikat e tërë dhe vetëm me një media. Natyrisht se mediat në radhë parë duhet konsideru në përgjithësi si të dobishme, por në mediat e caktuara shpesh ndodh që ato të kthehen edhe në rrezik ose të jenë të rrezikshme për çështje të caktuara, respektivisht të shërbejnë si mash në duar të dikujt për realizimin ose arritjen e qëllimeve të caktuara. Dhe kjo natyrisht gjithë e dim se është e papranueshme dhe nuk mund të flasim për media profesionale në këtë rast. Pra, mediat, sikur se edhe çdo kund tjetër besoj, paktën në rajon, duhet të jenë absolutisht profesionale, ose janë profesionale, ose ka media tjera që nuk janë profesionale, mirë po është zgjedhje pastaj e konsumuesve të informatave se cilën ta zgjedhin. Ne ta zëm kemi raste kur lexuesit ose shikuesit gjithë kohën marrin informacione të paplota, marrin informacione që janë fashëtheme, e nuk informohen prej burimeve tjera që mund t'jenë më të besueshme, e ndërkohë po të njëjtat media prej cilave I marrin këto informacione ata I shohin dhe I kritikojnë.
Dhe kjo është pak problematike për shkak se nëse ti një mediumit caktum nuk i ke besu një herë, nuk i ke besu dy herë, atër pse vazhdojnë që të marrësh informata nga i medium? Ja ću se zaista pokloniti do poda onom novinaru koji mi dođe sa dobrom novinarskom pričom, a da je pritom smeo i mogao da je objavi i da je to pozdravljeno ovde na Kosovu i aplauzno mi da je neko podržao. Pesht, pak të ne beseda jo formale, kam dhe gju pe i godhecve ose prezurtarve që vjetarë të tonë se liria shprejhës është në nivel në Kosovë për shak se ne nuk popurgosim ose nuk povrojmë gazetarë si kur se ndodhin në vendet tjera Turqi ose ku dy në vendet konfliktit ose në vendet tjera diktatoriale kryesisht. Djem ka bërë shtypje një avokat në rrugë, po më thotë, po të sulmojnë shumë, apo mund është me përbalu këtë lëjë presioni. Sigurisht që unë vazhdoj me përbalu, dhe vazhdoj me ecë dhe me punu pa undi kufizum. Po, shoqëria në përgjithësi dhe njerëzit dëshirojnë të shohin sa ma shumë zëra që flasin, sa ma shumë njerëz që nuk kanë frikë, sepse kur del dikush dhe jep një mesazh se në këtë vend mund të flitet dhe mund të punohet drejt, atëherë do të ketë edhe tjerë që do të guxojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Thank you.